Hello, dhe përshëndetje, mirë se vini në një tjetër video timen. Ju flasim nga makina, sepse mëngjesi jonë është gjithmonë kaotik. Neve po nisemi, po ikim sepse këtu është një shi shpifur. Show me your money. Yes, my mommy, I show you as well. Këtej është një shi i bezdisshëm. Po, më mami, ua të mërshme, nuk të le të flasësh. Duke qenë se është errësirë, duke qenë se është një kohë të mërshme, dreadful, siç e thon këtu. Nuk kemi çfarë të bëjmë, vetëm se të shkojmë dhe të sërollatemi në qendër tregtare. Plus që është mars dhe kanë filluar të bëhen shumë më shumë ulje. Jo pica në minit, mami. Do shikojmë çik nga Mark & Spencer sepse kishte bërë ca ulje të tjera me 50% më shumë për Biancën, jo për vete, për Biancën që të ketë ca rroba për shtatorje mbrapa. Ever since I bought her bikini. Shiko sa e lezetshme kjo, Mario. Kjo kështu. Look at that. Can I show you something? Sa e madhe kjo qendra tregtare? Oh yeah. Big one. I have to sign off this amount. Ku do ikësh ti? Mami, go and sit there and wait for daddy, please. Cheese. Blem ca gjëra tek Mark & Spencer për Biancën. Asgjë tjetër, domethënë për. Mario mori një bluzë dhe Edhe kaq mori Se Mario. Harxhon Mario. Jo, unë s'mora asgjë, se e kam thënë që nuk do blej, vetëm në rast se do e kem super të domosdoshme. Edhe tani vazhdojmë rrugën. Te kostat e vendit shqiptarëve se s'rrim dot. Edhe kemi këtë pamjen e bukur. Këtu na shoqërojnë shokët e Marios, Biancës. Po, nxjerr Mario këtë makinën nga parkimi. Edhe është njëra këtu që ka harruar komplet xhamin hapur. Në njëra ngjitur në makinën tonë, xhamin e saj komplet. Tani them e saj se ishte makinë kuqe, po mund të jetë xhami i tij. Komplet hapur, komplet. Nuk e kuptoj, nuk arrita konceptoj, domethënë. Nejse. Neve blem ca gjëra tek Marku, jo te Hemja, jo, nuk shkuam te Hemja. Blem ca gjëra tek Marku për Biancën më shumë. Këto dy vijat që dalin këtu janë vijat e dritave, që nuk e di pse bëhet ky kombinim dhe dalin ato. Tani unë erdhëm në shtëpi, edhe mendova t'ju tregoj çik shpejt se çfarë blem te Lidl. Lidl kishte javën italiane. Edhe morëm 3 pica të ngrira. Mendoj që janë super vlejnë. Sa kanë këto brenda? 8 copë, 10, nuk e di. Sheqer edhe miell. Shumë është oat që ta përdor për kafen time. Bitter. E mbani mend bitterin në Shqipëri? Ka marrë nga kjo buka, që është super e lezetshme. Ka qenë një periudhë që unë haja vetëm nga kjo. Presupozohet që është integrale, është e mirë, etj, mirë po. Brokoli. 2 kështu limonash. Më 2 limona. Një qep, se do Mario t'i bëj mish me qep sot. Një gjë tjetër që i mora Mario, se sot do shofi Big Brotherin, i mora mortadela. Mos ja fut kor. Në vërtet ka marrë mortadela me pistachio. Se dhe sa t'ka ngel? Saturday. Po edhe sa t'ka ngel? Stele, na kontaktome. Këtë mishin e derrit se... Po atje ma ato t'grin, ato t'voçklën, nuk të dhoma tjetër e ke, se lash dhe qes në Mark & Spencer Po i shiko, vesh, ke tu ati do t'i ha vesh. Haj! I shikoni të dashur teleshikues. Të dashur ndjekës se si mua Mario më kërcënon live, më thot do të ha veshët. Unë do të bëj hallën. Unë t'ha vesh dhe pas da ha dhe hallën. E ke atje mi qëllë. Se e kam bërë hallën që dje. Marrë mish derri se donte Mario. Tani Mario i thot t'i ganjam duket, është greqisht. Edhe maj sa kam kuptuar unë, që nuk di, është mish i skuqur me qep. Qa ka emrin kjo? Po. Lakër e kuqe turshi, edhe nga këto speca turshi, sepse kam në plan një ditë të bëj sushi. Kaq. Lje limona unë, Mario.
Edhe merrdi një burr, tha, këto s'janë të mirë, tha. Mos i bli këto. Këto janë unboxed. Po. Mos i bli këto, tha. Këto s'janë të mirë, tha. Bli këto tjerë gjitha janë të këqita, asnjëri tha s'bën punë. Okay, thashun, thank you for letting me know. Sa iku e një të marrë dy copë, thash i grënde, ha. Iku që ishim atje te qendra tregtare, morëm. Pra, morëm. Rush. Shiko se i kanë vënë këtë qesën kështu? Që ta bën si plush. O, bo. Ca portokalle. Portokalle çfarë? Portokalle që janë... i vikare portokallë. Ha, mos ja fut kot portokallëve? Ama, se s'pare ju vjen era frutave këtu të knaqesh, si tallë të ty tash. Vjen era rush. Është një avokado, po nuk hahet pa i lar. Është një avokado atje në fund. Është një avokado atje në fund, mos e lër në fund se do shtypet. Na merri dhe këto të lutem. Te kaj burri që po shiste, ece, s'dukesh pa më tallë. O, ti ecë, o ti. Hey! Ur ti shoq. Që sa bën ati ganjanin. Bëhet i ganjani më direkt. Ja njëri sa më çmende. Dafodil pra. Dafodil është jo? Po dafodil duket ajo dëgjon? Po kjo që shkon një podel? Dafodil dhe ajo. Këto dafodilet e bardha, ipe. Edhe këto dafodile janë? Jo, ato s'janë dafodile, janë lëvëthi. Ha? Dafodili thon kësaj Mare, po se çfarë është zgjidhje? Po këtu. Uç. Ai është bar. Hello mate. We can do it, ajo është lule shkurre. Po jo aty. Ajo është dafin. You wanna sit next to mommy? Next to Dandy. Put your dad in for to mommy. Që është lodh sot babi me ty. Këtu si rrugë mbajmë gjithë të plerat përpara, ja e pa që jemi numri 11 neve. Gjithë mbajmë plerat përpara, edhe vetëm ne kemi një pemë këtu, asnjë s'ka pemë. Në fakt ne kemi një, edhe një të vockël këtu. Kjo vockël se di çfarë është, e ka shkurruar Mario, e ka prerë. Jo, po do del prapë. Po del pra. Po. Kurse kjo është dafina që rri gjithkohon kështu. Edhe me qarallafi e mira është ta shkurtosh dhe një cikte vësht. Bëj edhe një këtë vësht. Jo sot, po vësht. We can do it! He ran to Cinderella. I don't believe. Kjo është halva. Pse është ngrënë ashtu si autostraga? Unë duhet të them preferencën time në Big Brother nëse ligjin Big Brotherin. Kote ndezë dritën. We can do it! Për mua... Na, më mos ul, ha? Pra, për mua me preferuara... Prit, ha? është Egla. Egla? O, Egla ofendon shumë, Mario. I don't care, nuk e gërë shumë. Po ja, prandaj do... No, hapu. Egla nuk ofendon. Egla ofendon rëndshëm, Mario. Egla e Nisa ofendojnë rëndshëm. Kush janë këto që kalojnë te rruga jon kështu? Ju themi pse kaloni te rruga jon juve? Është një bluzë që i morëm Marios. I rri shumë mirë, është material goxha i plot. Ka ca si vija kështu që janë të lezetshme. Është autograf, tani e morëm XL që Marios i rri çike madh, po nuk ka problem, le t'i rri çik. Kështu lus. Bianca si mora këtë çizmet. Normalisht i ka të mëdhaja tani, kështu që besoj nga shtatori do i bëjnë fix. Këto ishin duket 15, nuk e di. Por shiko sa të lezetshme që janë me këtë flutrën këtu. You saw your new boots with butterfly, mommy? Butterfly. Edhe kaq, nuk është se kemi marrë shumë. Këtë fustanin, që mua më pëlqeu shumë, është kështu si tut. Shiko? Dhe është materiali plot. Ky qenë ka 4,5. Ky nga sa? Nga 18 thot 8 pound. Është super i lezetshëm. Mario si pëlqeu. Edhe mua më duk okej. Edhe geta ka për t'i kombinuar. Te Tesco, pra ca kosh, edhe tek Morrisons më duket, i kam bler goxha bluze. Mirë po streçe apo tuta nuk kam gjetur. Dhe gjeta kësaj radhe tek Mark & Spencer. Këto treshen. Kjo ishte 10 pound. Këto janë 5,6, janë këto me pika, këto me vija dhe këto të thjeshtat roz, ose është roz e hapur kjo. Okej, mami. Ndërsa këto janë super të bukura, shikoni çik këto që janë me këto janë të qëndisurat gjitha dhe duken fantastike. Kaq. Këto morëm neve, bën diku te 50 pound, më duket 53. Sistemoj të gjitha. Obviously.
Do filloj të bëj pastaj atë mishin me qep Marius, apo ndryshe tiganjan. Edhe shikoni bjangën që është ulët ja. Edhe kaq. Super e shishme duket kjo. Ta lë çik të ftohet pak fare dhe pastaj ta pres. Tani, gjithë vajzat që më ndjekin, të gjitha vajzat që më ndjekin nga Greqia, ju kërkoj shumë falje. Unë këtë i quaj tiganja, se kështu më ka thënë Mario ta quaj. Po unë për vete po t'isha, domethënë, po mos ishte Mario do e quaj mish me qep, me erza, që deli shishëm, kaq. Tani unë nuk e di si po e bëj, po le ta themi tiganja alla Vera. Mish që e kam prerë në copat vogla, qep, t'i skuqim, t'i hedhim erza, lëng limoni edhe kaq tha Mario. Unë kaq po e bëj. Po bëri Mario parkimin, pagoj £1. Domethënë do paguanim për 3 orë, se ishte £1.50 për 3 orë. Edhe ideja është që nuk po merrte moneda tjera, mirë ta varja apo e lëtha për 2 orë. E bën për 2 orë atje, e paguan. Edhe ide që s'ka don kjo tiket në orën 10 të catë natës. Ja ku i ke babin. Hajde, let's go tashi. Neve dolëm nga shtëpia sepse kishim për të bërë një gjë, dita ka dalë fantastike. Hajde këtu mama. Come on Dushi. Edhe bëm ato që kishim për të bërë, për të mbaruar. Tani nuk e dim ç'do të bëjmë. Te ky vendi ku jemi është shumë i vogël edhe nuk është se ka ndonjë gjë të hapur me thënë drejtën për të pirë një kafe në një gjë, ku dëgjoj. Kështu që ose shkojmë diku afër shtëpisë, ose shkojmë në shtëpi, ose bëjmë barbecue se tha Mario dua barbecue. Do ti Mario barbecue? Po deshe ndalojmë atje. O marrim mish o peshk. Okej? Edhe that's it. Vazhdojmë punën. Sa e bukur që ka i pabi vërtet Mario për të pirë kafe aty në kat dytë me diellin. O zot sa ditë e bukur sot. Sa pas ka kështu exhibition për makinat. Si ve këtë. Ua, sa e bukur që ka kjo Mario? Qa është kjo këtu ma? Sa shkëlqen! Është Chevrolet, janë gjithë stil amerikan. Oh wow, shiko si e ka motorin një hapur ajo Mario. It's a car, mama, it's an excavator. Ha? Yes. Mario po merret me ca pastrimin e pusetave, gjëra. Mori shkallët borxh te komshia, se rregullon çatia ky. Edhe pastroi çik ulluqet. Përsa unë po bëj gati drekën, sup. Pashkja, sa e miqesht? Si ditë me diell sot, kemi pastruar, kemi larë, Mario është marrë shumë më borri. Hajde mama, let's go out. Shpejt. Edhe kaq, tani do shikoj ca letra, ca gjëra që mora, ca kupona. Edhe do shikoj ca gjëra që kam marrë sot, ca kupona, ca gjëra, të shikoj qa mund përdor, qa mund mos përdor. Edhe kaq. Darkë kemi ushqim, nuk është se do bëj ndonjë gjë. Pastaj do bëj 2 sanduiçe që ti marrim me vete nesër edhe unë edhe Mario. Kaq. Po kjo dita dihet na kënaqi se pas ka dalë një kohë fantastike jashtë. Gruaja ime është një kombinim Fan Club Big Brother edhe gruaja këtu do ko vizatu. Sit down, I'm in pain. Shpirti babit është atje. Edhe verita ime nuk i rrin durt më si rrin durt më aktivitet më. Building a snow. Wow. Hello Elsa. Piktura që bëra unë. Piktura që bëri Mario. Bianca, fal. Let's do this exercise. Kur thashun që i ka marrë Mario seriozisht palestrën? Kur sa unë kam ftohtë. Ua, e di si tutun? Kam shumë ftohtë. This is stretching, mommy. This is stretching. Hold yourself here and leave this foot and hold it. Hold it. Po dridhem. E di si e ke kam për atë këmbën tëmë dhe sigur palese qa humbe. Daddy is stretching. I'm doing Ja, edhe në palestër Mario me këtë fustanin shkon.
It's good for your back, mommy. Hello, back, thuj. Can you do this? Yes, you do have your bum bum. Great. Yoo-hoo. Are we done, mommy? Should we go inside now? Ikim Rena? No? Hajde mo ikim Rena. E hajde mo ikim Rena. Can you do this? Ase rehe. Rehe. Rehe me tu rehe. Akapia po tibi. Ja thon pastaj budalepsën thon të njerëzit thot që ikin në Angli. Dedi është Mario unë i ka brenda. Hajde mo të Bianca. Can you find Bianca anymore? Kujdes se të ra të griva. I found my Bianca. Ua, po dridhëm. Real. Kisha retorn, pse dole jashtë? Si çfarë theti? Oh.